Kosova nuk ka vepruar pa koordinuar me Kuintin për më shkurt bashkësinë ndërkombëtare. Tani edhe më ngusht. Edhe më ngusht dikur. Bashkimi Evropian ky që jemi sot është vuan ka ardhur duke krijuar. 99 këtu kemi ne kemi pas Britaninë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dy përkrasit e monitorit kryesor të ndërtimit të shtetit. Pastaj edhe Brukseli u ka bashkuar. Ne nuk kemi bërë veprim edhe në Rambëje pa koordinimin e bashkisë ndërkombëtare. Imagjinarit, në të kohë kemi qenë djemë 25 vjeqarë. Po s'kemi bërë aventurë me vendit tonë. Së pare kemi parë realisht mundësi të rrethonat tonë. Kemi realizuar fort potencialin tonë, pasojat që mund t'i këtë vendi. Dhe qka? Se da është plani B, nëse thua jo, shkurës e Rambëje. Se në plan e bë. Një më shumë kemi, më kujtohet atë e para se me marë vendimin e shumë i randë. Nuk ka pas vendim ma të randë, se tha me faili e më provuar. Shesha, një para se marë në qeverisi, pa e partia demokratike, ne jemi provuar në vendime në këtë vend. Dhe di vjetë, mas aktivitet, angazhime për tonë atë lirisë e politikë, jemi arë në kryet të shtetit. Dhe di vjetë, po me shumë proces e vendimare të cilat ju e dinë. Ne më shumë kemi shkuar, e kemi pësituar planin bën nëse nuk shkojmë në Rambëje që ka ndodhë. Se dhe kam e qenë fati Kosovës. A mund t'i vije Kosovës një rast tjetër? Nëse vije, në qëfar e thona mund t'i vije. E shumë e shumë tjera. Pasaj, shëndërimi i UÇK-së në të mëkë. Kretë, të ju duken si mirë qenë asët. Sa të zyrtarët shkojnë proces, shkojnë në bëjnë parada në para fysikës. Të njeti dikur kanë thosë ka vështri Kosovë. Është rathish për ndarja UÇK-së. Kanë bëzë jarë fiksa. E kanë thokë shtë të mëkës. Po nuk ka posë përse ma të ranë se sa procesi pasaj i demilitarizimit të UÇK-së me kalune. Nuk e kam mëndimet këndshme. Jo, absolutisht se në këndshme. Nuk e në pëlqyshme. Edhe të këshë posë Facebook atër nuk përse që këshë marë shumë lojka. Pra arisht të pështira mu implementu. Dhe për shama më mëndimet ma të pak këndshme. Është lejmë i keqë për Kosovë, shumë i keqë. Shumë i keqë, të këmarë prasështë që është... Ne nuk mundimi, Kosovë nuk është një oazë e izoluar. Faktori politikë Kosovë, nuk është maj faktori politikë që ka pas nevoj me dimu me të apru një kompjuterje 20 vjetë shtetë e më tepër. Ki institucione, ki për obligime, po geopolitikën në region. Për te regionit pasaj. Ju një shtetë i cili është i kryuar NATO, shqyqeni, Molizi është antari NATO-s, para futjes në bashkimin Evropian, dhe sa do duke u kërsnuar në shpërbërje, zona. Sa të Molizi është duke u kërsnuar në shpërbërje. Bili, mili fal, mi ndëgju geostrategët, ata thojnë, faza parë dhe dyta e qmëntimit të shtetë Molizet, veç ka përfunduar. Janë edhe 2-3 veprime, si mas tyre, për të shkuar e qmëntuar në tërsi Molizi. Shteti NATO-s, me identitet shtetëror të parin Balkanë. Para sërbë. Para sërbë. Dhe ju këtu, nuk mundi me qëndru, ne nuk mundi me qëndru indiferent në dhe që në zhvillim geostrategike, që ka ndonë në regjani për te regjionit. Bota sot ndryshe nga e që ka qenë 99. Evropa nuk ka nevoj për një të lashe ma tjepër. Shqeqoni, qërësi i suksesit të krejta se që kemi arritë në nga qenë simpatia për këtë popullë, që është është si me thënë, është një hapi parë në artin e negociata. Njerëzit me pas simpati për idejnë që ju e embroni. Pasaj futi në pragmatizmin, në bërthamën, po ju në qofë se këto nuk e kryoni më spari. Keni problem me nxerë më të mirë negociata për vendin tonë. Unë kam qenë negociata të vazhdushme, edhe të Rambëjes pasaj, edhe të Vjenës, edhe në fund disa ku kam qenë edhe këtu në Bruxelles. Bruxellin ditë, Borelli e të tjerët kanë me qinë dhe delegacionet të botës nga Afrika, me 1 milion problemi që kanë. Kanë një ori presë si cilin. Ata nuk kanë kohë. Ata nuk kanë kohë që si që mendojmë ne që ata du të më vesh me Kosovën. Nuk është e përfajsus vesh për Kosovën. Ju do të shvizoni mundësi në ato dialogë. Ti mbrojnë interesat e juja, po tjeni në tavolin të domësërni pjekuri, serizitet, e ju të kryoni të lashe. Nëse ju shojnë si të lashe gjijë, ata dalë ga dale e ullin intensitetin e interesimit për zonën, për qështjen,
sepse ka prioritete të tjera për Bruxelles.